Mirëmëngjes shikues të zgjon me MCN dhe mirë se erdhët përsëri te kuzhina ime gatuar nga duart e Mirës. Për sot për darkë do të përgatisim një recetë shumë të shijshme, mish pule me presh dhe patate. Le të fillojmë së bashku. Për të përgatitur këtë recetë më duhet mishi i pulës, e kam me lëkurën, nuk ja heqim, patatet, preshët, qep, hurdhra, do të përdorim kos, mustard dhe përbërës të tjerë që do t'ua tregoj duke bërë këtë recetë. Si fillim më duhet të përgatisim mishin e pulës e na duhet ta çojmë në furrë. Unë mishin e pulës këtu e kam me kockë dhe më duhet që t'ja heq komplet kockën. Kam 2 kraror pule dhe të mundojmë ta heq kockën. Okej, e pastrojmë, heqim me kujdes. Është një recetë shumë e thjeshtë, po shumë e shijshme. Kështu më duhet që ta lë mishin e pulës, të njëjtin gjë do të përgatis edhe me tjetrën. Ja heq edhe kësaj, këtë po e vendos këtu në një anë tjetër, duke se lash kocë këtu dhe po e heq edhe këtë. Okej. Është shumë kollaj për ta hequr kockën. Okej, edhe këtë e hoqja ishte, më mundoj pak kjo, por s'ka gjë. Këto do t'i mbajmë kur të bëjmë supë, e përdorim në një recetë tjetër kur përgatisim supë. Okej. Tani heqim komplet që janë pjesë të tepërta, që janë një lëkurë apo në një gjë që nuk duhet hequr. Pulën e kam të pastër, tani po i hedh krip. Kthejmë dhe nga ana tjetër. Okej. Dhe si fillim do të skuqim mishin e pulës dhe do të shkoj në furrë për 35 minuta në temperaturën 200 gradë. Unë po e vendos këtu dhe po shkojmë te soba për të skuqur mishin. Po shtojmë vajin e ullirit në digan. Dhe po i hedh edhe pak gjallë. Ta lëm që të nxefet pak dhe pastaj do të vendosim mishin e pulës. Më duhet mishit të pulës t'i hedh pak piper. Po i hedh pak rigon, majdanos, janë brenda, janë të grira të gatshme këto, kështu që erëzat që preferojmë neve. Po i hedh pak dhe pak paprika. Dhe pulën do ta vendosim, krahorin e pulës do ta vendosim gjithmonë nga ana e lëkurës. Po i hedh edhe pak piper në ana tjetër.
Do ta lëm sa të marrë pak ngjyrë të kuqe dhe pastaj do ta vendosim në sopë, siç thash, në temperaturën 200 gradë dhe për 35 deri në 45 minuta. Tani pulën e kemi gati, mishin e pulës e kemi gati, po ta shikoni në këtë ngjyrë dhe unë po e vendos siç është në furn për 35 deri në 40 minuta dhe nuk do ta mbulojmë siç është kështu. Ne kemi çuar në sopë dhe tani le të përgatisim zazavatet. Si fillim duhet të presim qepën. Qepën nuk do ta presim të vogël, do ta presim në këtë mënyrë. Janë pak më të trasha, i presim në 2 pjesë, mos të jenë shumë të trasha, që të bëhen, kur t'i skuqim, të bëhen një lloj. Do të përdorim një presh. I heqim gjethet e para. Do ta pres në 2 pjesë dhe e presim në këtë mënyrë. Katër telpin me hudra janë mjaftueshëm. Hudrën e presim holl, jo shumë e madhe, siç prem qepët, jo, do të jetë e vogël. Tani do të qërojmë 2 patate, kam nxjerrë patatet që janë me lëkurën e verdhë, cold patate, quhen. Dhe i qërojmë. Tani do të presim patatet, i kam qëruar, i pastrova dhe do i presim. I pres një herë në mes, jo të jenë shumë të vogla. I presim në këtë mënyrë. Po jo dhe shumë të mëdhaja. Këto lloj patatesh edhe mundet mos ta qëroni, s'ka problem. Unë e qërova. Lëkura e kësaj lloj patate është e hollë.
Patatet I kemi gati dhe po shkojmë te soba për të përgatitur. Tani shtojmë vajin e ullirit në tenxhere dhe e kam ndezur më përpara dhe po hedh, është e nxehtë ena, tani po hedh qepët. Edhe preshtë do të hedhim një lloj në të njëjtën kohë. E ullim pak temperaturën. Dhe tani do t'i lëm që të bëhen me një temperaturë shumë të ulët, mos të na skuqen, vetëm të treten, të jenë të bardha. Prandaj duhet t'ja keni shumë kujdes. Dhe këtë proces do vazhdojmë duke e trazuar her pas here. Po I hedh pak krip. Edhe pak piper. Do t'i lëm për 3-4 minuta dhe pastaj do të shtoj hudrën. Po I shtojmë hudrat. Tani shtojmë patatet. Do t'i lëm 2-3 minuta dhe patatet, edhe pastaj do të shtojmë përbërësit e tjerë. Tani po I hedhim pak gjallë. Dhe pak vaj ulliri I hodhëm, kështu që s'ka problem nëse I hedhim pak më shumë gjallë. Alëm që të shkri komplet. Duket një aromë shumë e shishme. Tani po I shtoj pak verë të bardhë. Do I hedhim pak lëkurën e limonit. Do t'i hedhim edhe pak lëng na mishi I pulës, është I bërë gati vetë, kështu që nuk e kam përgatitur, e kam blerë në dyqan këtë. Do I hedhim vetëm pak. Do t'a lëm për 5 minuta që komplet të përbërësit që I hodhëm të zjenjë së bashku me zarzabatet. Tani patatet I kemi të mbaruara, po I hedhim mustard, një lugë, dhe pak, po të duash më pëlqen me një çik më shumë, kështu që po e kaloj masën. Tani po I hedhim kosin. Kosin e kam kulluar ujin, vetëm ka ngelur ajka. Dhe tani duhet ta trazoj. Trazoj pak dhe pastaj do t'i shtojmë kremin e qumshit. Po I hedhim pak piper.
do i grim pak djathë kaçkavall të freskët, gjithmonë. Okej. Dhe do i hedhim edhe pak borzilok. Dhe tani çdo gjë i kemi gati dhe le ta hedhim në pjatë. Tani çdo gjë i kemi gati dhe le të përgatisim pjatën. Si fillim po hedh patatet me preshët e qepët. Duket shumë e shijshme. Kremi që u formuar nga këto salcat që i hodhëm është bërë shumë e shijshme, kështu që mezi po presim për ta provuar. Sa me bukur duket pjata, aq me shijshme duket edhe gjella që përgatisim. Okej. Edhe këtu kemi mishin e pulës, më duhet ta pres në pjesë shumë të vogla dhe të holla do të thosha, pa e prishur lëkurën. Okej, pulën e kemi gati dhe me kujdes e çojmë në këtë mënyrë. Dhe më duhet t'i gri pak djathë kaçkavall. Kjo ishte dhe receta për sot. Kjo ishte edhe receta për sot. Shpresoj dhe juve t'u ketë pëlqyer, shumë e shijshme dhe provojeni dhe në kuzhinën tuaj. Mirupafshim bashkë.